Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, ju të ndiqni edicionin informativ të orës 13:30 këtu në News 24 në shoqërinë time, pas pak në lajmin do të ndiqni. 4 viktima dhe 83 persona pozitiv u regjistruan 24 orët e fundit, duke rënduar bilancin tragjik dhe shënuar 93 persona në total që humbën këtë betejë në vendin tonë. Shqetësim mbetet prekja nga virusi të moshave të reja, ndërsa nga nesër spitali Shevqet Ndroçi do të rikthehet sërish në Covid. Raporti publikuar nga Agjencia e Vlerësimit të Kreditimit, Moody's, nuk shihet njësoj nga qeveria dhe opozita për sa i përket treguesve të ekonomisë. Ministria e Financave thotë se raporti tregon qëndrueshmërinë e ekonomisë, ndërsa Jorita Tabaku thotë se nuk ka asnjë vlerësim pozitiv. Edhe gjatë periudhës së pandemisë, artizanët nuk e kanë ndaluar krijimtarinë e tyre në pazarin e Gjirokastrës. Artizania e vetme në rajonin jugor që krijon mozaik me element gurin rrëfen për pasionin e saj sa të veçantë dhe thotë se është e keqardhur që nuk ka shitje. Bashkimi Evropian rikthen në bisedim me Kosovën me Serbinë nëpërmjet videokonferencës. Vučić dhe Hoti diskutuan për një marrëveshje të qëndrueshme, ndërsa Bashkimi Evropian bën thirrje për një marrëveshje të detyrueshme për palët. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump është shfaqur për herë të parë në publik me maskë. Kjo ka ndodhur gjatë një vizite në spitalin ushtarak pranë Washingtonit. Kur je në spital, mendoj se është diçka jashtëzakonisht e mirë të mbash maskë, u shpreh presidenti Trump. Mira izraelit dalin në rrugët e Tel Avivit kundër situatës së përkeqësuar ekonomike si pasojë e Covid-19-s. Protestuesit thonë se nuk kanë marrë ende pagesat e premtuara nga qeveria, ndërsa papunësia në Izrael është rritur me 21%. Vjojmë mëgjërsish me lajmet, 4 viktima dhe 83 persona pozitiv u regjistruan në 24 orët e fundit, duke rënduar kështu bilancin tragjik dhe duke shënuar 93 persona në total që humbën këtë betejë në vendin tonë. Shqetësim mbetet prekja nga virusi të moshave të reja, ndërsa nga nesër spitali Shevqet Ndroçi do të rikthehet sërish në Covid-2. Vdekjet e shtuara në spitalin Covid-1 kanë detyruar Ministrinë e Shëndetësisë të rimbyll për të dytën herë në më pak se 4 muaj spitalin Shevqet Ndroçi dhe rikthimin e tij në spital Covid-2. Lajmi bëhet i ditur nga burime tepër të besueshme brenda sanatoriumit, që bëjnë me dije se rikthimi i sanatoriumit në spital Covid mund të nisë nga dita e hënë dhe në vijim. Ndërkohë të njëjtat burime informojnë se pacientët kronik me sëmundjet pulmonare mund të transferohen në ambientet e kirurgjisë ku qeveria ka investuar miliona lekë për adaptimin e tyre në spital Covid-3. Ndërkohë në buletinin më të fundit të datës 12 korrik, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se në 24 orë kanë humbur jetën në infektiv 4 pacient, që e çon bilancin në vetëm një javë në 17 viktima. Në 24 orët e fundit, nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 4 qytetarë. 2 prej tyre, 57 vjeçare nga Shkodra dhe Dibra, një pacient 75 vjeçar nga Durrësi dhe një paciente 81 vjeçare nga Tirana. Aktualisht janë të shtruar 72 pacient në këtë spital, 8 pacient janë në terapi intensive, ndërsa 4 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Një nga shqetësimet më të mëdha për Ministrinë e Shëndetësisë mbetet numri gjithnjë më i lartë i shtrimeve në infektiv, me një rritje të dukshme në 10 ditët e fundit. Burime të besueshme brenda spitalit Covid-1 i tha News 24 se gjatë të njëjtës periudhë nga ky spital janë bërë dalje të pacientëve ende të panegativizuar drejt shërimit, ku në 4 raste pacientë është rikthyer nga shtëpia në infektiv për shkak të komplikacioneve. Vetë ministria nuk e fshes situatën e rëndë dhe kjo për shkak të komplikacioneve në mosha të reja nën 40 vjeç, që po trajtohen për Covid-19 në spital. Situata në spitalin infektiv vijon të paraqitet e rënduar. Në 24 orët e fundit ka shtim të pacientëve dhe në mosha të reja. Në sinkron me shtrimet paraqitet edhe përhapja e virusit në popullat, ku brenda një jave janë 471 raste pozitive me SARS-CoV-2, prej të cilave 83 të zbuluara në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon edhe një herë për më shumë kujdes gjatë pushimeve dhe sezonit turistik. Mos e ulni vigjilencën dhe respektoni rregullat e higjienës. Pastrimi dhe dezinfektimi duhet të zbatohen me rigorozitet të lartë në bare, restorante, shezllone dhe çdo ambient.
Stafi i shërbimit në kontakt me pushuesit apo vizitorët duhet të mbajnë domosdoshmërisht maskë. Por se si paraqitet situata deri në këtë moment në spitalin infektiv tashmë të kthyer në COVID-1, të tjera informacione do të na jap nëpërmjet një lidhje të drejtë për drejtë Erion Skëndaj sërish. Erion, edhe një herë të përshëndes. Senata, përshëndetje, duke parë edhe situatën e rënduar dhe duke dashur të japim edhe një mesazh për qytetarët, kam vendosur maskën, të cilën kisha kohë që nuk e kisha vënë për shkak edhe të situatës që në një periudhë kohore u duk se u përmirësua. Tani më për të gjithë shqiptarët duhet të dihet që maska është mbrojtja më e mirë. Këtë kanë thënë dhe mjekët, këtë po fillon ta përforcojë edhe vetë komiteti teknik, ndaj dhe ne duhet që të jemi në të njëjtën linjë, në linjën e mbrojtjes dhe në linjën e parandalimit të COVID-19. Sa i përket situatës, situata të paktën gjatë paraditës ka patur një numër të konsiderueshëm rastesh të shtruara. Kemi patur edhe një vdekje të cilën nuk dim si ta klasifikojmë sepse informacionet nga Ministria e Shëndetësisë nuk bëjnë me dije nëse vdekja që ne raportuam 2 orë më parë ishte brenda buletinit, pra ishte pjesë e përditësimit të rasteve ditore, apo ishte një ngjarje që sapo ndodhi dhe sapo u transferua në morgun e spitalit infektiv, të qësutës. Pra nuk kemi informacione nëse vdekja që ne publikuam në Koreale ishte një tjetër jetë e humbur që rëndon akoma më shumë bilancin në qësuta. Sa i përket të shtruarve të tjerë, mbetet e rënduar gjendja për 2 persona nën 50 vjeç, të cilët nga informacionet tona kanë qenë të intubuar të paktën prej disa ditësh. Po kështu kemi informacione dhe i kemi bërë me dije të paktën prej disa ditësh që ka forma të rënduara të sëmundjes dhe tek persona nën 40 vjeç, që janë një 30 vjeç, një 34 dhe një 37 vjeç, por këta nuk janë të intubuar, të paktën nga informacionet që ne disponojmë. Sa i përket situatës së pjesës së tjetër të shtruarve në spitalin infektiv, mes tyre ka forma të rënduara komplikacione të COVID-19 që janë stadi 2, stadi 3 i formës së rënduar të pneumonit, por sipas mjekëve klasifikimi bëhet nga skaneri, por dhe nga sasia e oksigjenimit që ata marrin në 24 orë, që fillon nga 2 litra në 24 orë deri në 20 litra në 24 orë për format e rënduara dhe që kanë vështirësi të theksuara në frymarrje. Kjo është pak a shumë një panoramë e shkurtër, të paktën për këto 2 orë që nga raportimi i mëhershëm që ne bëm nga infektivi, ku dhe bëm me dije që duke nisur nga dita e hënë do të fillojë gradualisht zbrazja e spitalit të sanatoriumit nga çmurët kronik dhe kthimi i këtij spitali, ose më saktë rikthimi i këtij spitali në COVID-2, një spitali dedikuar për sëmundjen e koronavirusit, nisur nga situata e rënduar, pra në infektiv ku janë shtuar rastet të rënduar tek mosha të reja dhe për më tepër janë rritur është rritur numri personave që kanë ndruar jetë. E qartë. Erion, faleminderit për gjitha informacionet. Faleminderit juve. Nga tjetër të ftuar në studion e News 24, 2 mjekët, Pullum Pipero dhe Skënder Brataj, bën thirrje për shumë kujdes ndaj koronavirusit. Ata thanë se mbajtja e maskave, madje edhe në rrugë, është e vetmja mbrojtje që kemi. Sa i takon tamponëve, mjekët rekomandojnë që të kryhen vetëm tek personat me shenja të dukshme. 2 janë armët e shqiptarëve për të mbrojtur nga COVID-19, mbajtja e maskës dhe distanca. 2 mjekë të njohur folën në News 24 mbi situatën e epidemisë në Shqipëri, duke ripërsëritur porositë për ruajtjen nga virusi. Maska në veçanti është zgjidhja e vetme që kemi për të mbrojtur jetën në këtë pandemi. Mjeku i spitalit infektiv, Pullum Pipero, tha se studimi i fundit i disa shkencëtarëve drejtuar OBSH-s, sipas të cilëve virusi qëndron në ajër, e ka bërë edhe ato të ndryshojë qëndrim dhe të rekomandojë mbajtjen e maskës kudo, madje edhe në rrugë. Ndërsa sa për përdorimin e dorezave është i mendimit se nuk duhet të mbahen. Për shkak të bashkëtesës me këtë virus, për shkak të një kërkese të thosha thelbësore të sjelljes së këtij virusit, maska duhet të bëhet e detyrueshme me ligj dhe për mua sot duhet bëhet e detyrueshme me ligj, detyrim ligjor edhe në rrugë. Në mënyrë që të na bëhet mënyrë jetese, në mënyrë që ta bëhet refleks dhe ta kemi me vete maskën. Nëse
i referohemi edhe të dhënave të fundit, e letrës së fundit drejtuar nga më shumë se 50 shkencëtar OBSH-s për mundësinë e qarkullimit të virusit përmes ajrit, maska duhet të jetë e detyrueshme për mua kudo. Ajo maska mbron dhe na mbron, edhe maska thjesht na mbron deri në 95% nga mundësia qofte emetimit, pra e infektimit të tjerëve me spërkët dhe mbështymës, po qofte për veten tonë. Dorezat nuk rekomandoj, të gjitha studimet dëshmojnë që nuk janë të nevojshme, nuk janë domosdoshme dhe nuk duhen përdorur. Është e dëshmuar që dorezat e mbajnë virusin më gjatë në gjendje aktive mbi të se është plastik, sesa vetë duart. Nëse sot fillojmë e ruajmë distancën dhe vendosim maskën, respektojmë protokollet, të garantoj që për 2-3 javë, 3-4 herë ulet numri rasteve të infektuarve. Kjo është e padiskutueshme. Doktor Skënder Brata, i drejtori urgjencës kombëtare, u shpreh se gjithë rrezikun këtë kohë e shikon tek të rinjt që po rezultojnë gjithnjë e më shumë pozitiv, ndërkohë që frekuentojnë lirshëm lokalet e natës dhe festat. Ai tha se të rinjt po kthehen në rrezik potencial për prindrit dhe gjyshërit e tyre. Unë shikoj si rrezik këto lokalet mbas orës 10, grumbullim aq i madh, aq afër, pa respektuar dhe kur pide 2 goda. Pastaj që bota shëjotja nuk respekton asnjë gjë, por gjë më rrezikshme janë përqafimet dhe përkutjet. Njerëzit vazhdojnë të takohen. Pipero dhe Brata janë në një linjë mendimi kur thonë se nuk ka kuptim të izolohemi në fundjavë dhe institucionet të mos mbyllen nëse konstatohen disa raste pozitive. Është in extremis. Unë nuk e rekomandoj, nuk e këshilloj. Unë do të rekomandoja fort respektimin e protokolleve. Tu është virusi. Virusi nuk bën pushim në fundjavë. Nuk është zgjidhje mbyllja në asnjë vend. Nuk duhet mbyllur. Nuk duhet mbyllur institucionet. Absolutisht nuk jam dakord me mbylljen e institucioneve. Përkundazi. Sa i takon kryerjes së tamponëve, shprehen se kontaktet e afërta të personave që kanë rezultuar pozitiv duhet të vetë izolohen nga 7 deri në 10 ditë. Të dy mjekët thanë se tamponët duhet u bëhen vetëm personave me shenja të dukshme klinike. Ti del negativ, por mund të jesh pozitiv. Tamponi është e mira që të bëhet mbasi ke 2 ditë deri në 3 ditë simptoma. Edhe po ta bësh tamponin në atë moment nuk të nxjerr, po nuk filloi dëmtimet. Mos në këtë periudhë duhet përdorur vetëm për personat me klinikë. Personat e kontaktit të afërt duhet të vetë izolohen për 7 deri në 10 ditë. Bërja e tamponëve për personat e kontaktet e kontakteve që nuk kanë klinikë, mundësia për të dalë pozitive shumë. Pas studimit të disa ekspertëve britanik se koronavirusi shkakton dëmtime në tru, edhe doktor Pipero konfirmoi se 4 pacientët të infektuar nga virusi kishin rezultuar me dëmtim të qelizave të trurit. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump është shfaqur për herë të parë në publik me maskë. Kjo ka ndodhur gjatë një vizite në spitalin ushtarak pranë Washingtonit. Kur je në spital, mendoj se është diçka jashtëzakonisht e mirë të mbash maskë, ka thënë presidenti amerikan. Për herë të parë që prej shpërthimit të pandemisë së COVID-19, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka vendosur maskën. Shefi i Shtëpisë së Bardhë vendosi maskën gjatë një vizite në spitalin ushtarak Walter Reed, jashtë Washington DC, kur u takua me ushtarë të plagosur dhe punonjës të kujdesit shëndetësor. Asnjëherë nuk kam qenë kundër përdorimit të maskës, por besoj se përdorimi i tyre ka kohën dhe vendin e vet, u shpreh Trump ndërsa u largua nga Shtëpia e Bardhë. Pas vizitës së tij të shtunën, Trump tha: "Unë mendoj se kur je në spital, veçanërisht në një ambient të veçantë, ku disa ushtarë dhe njerëz sapo kishin dalë nga salla e operacionit, mendoj se është e shkëlqyer vënia e maskës." Presidenti Donald Trump nuk është parë asnjëherë të vendosë maskën në takime dhe vizita të tjera, madje ai tallte rivalin demokrat Joe Biden për vënien e saj. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të prekurve me COVID-19, 3.355.646 raste dhe 137.403 të vdekur. Përdorimi me detyrimi maskave po diskutohet në shumë vende të botës. Belgjika e ka bërë të detyrueshme vënien e maskës në vende publike dhe ata që shkelin rregullin do të gjobiten. Ndërsa në Britani opozita i kërkon qeverisë të jetë më e qartë sa i takon përdorimit të maskës. Belgjika e ka bërë të detyrueshme vënien e maskës në vende publike dhe personat që e shkelin këtë rregull do të përballen me një gjop prej 250 euro. Vënia e maskës tashmë është e detyruar në dyqane, kinema, muze, librari, gjykata dhe kazino. Madje supermarketet në Belgjik kanë vendosur staf në hyrje për t'ju kujtuar klientëve që nuk mund të hyjnë pa maskë. Disa prej tyre ofrojnë edhe maska pa pagesë. Gjithashtu, maska është bërë e detyrueshme edhe për transportin publik në Belgjik,
ose në një punë ku distancimi fizik nuk është i mundur. Vënia me detyrime maskës është diskutuar edhe në Britaninë e Madhe. Partia Laboriste Opozitare i ka kërkuar qeverisë britanike të jetë qartë sa i përket qëndrimit për maskat. Disa politikanë këmbgulin që maskat të bëhen të detyrueshme. Aktualisht maskat janë të detyrueshme në transportin publik në Angli, por jo në dyqane, teksa rekomandohen të përdoren në hapësira ku distancimi fizik është i pamundur, ndërsa në Skoci maskat kërkohen edhe në dyqane edhe në transportin publik. Të premten kryeministri i Britanisë Boris Johnson është parë me maskë për herë të parë dhe është shprehur se duhet të jenë më strikt në këtë aspekt. Sa kaq, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar ditën me numrin më të lartë të rasteve, teksa të premten nuk konfirmuan 63.643 të infektuar, ndërsa 774 vet humbën jetën. Që nga nisja e pandemisë, 3 milion persona kanë rezultuar pozitiv në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 29 shtete kanë parë një rritje të numrit të rasteve krahasuar me javën e kaluar. Eksperti kryesor i sëmundjeve infektive, Dr. Fauci, është shprehur se disa shtete në SBA u rihapën shumë shpejt. Numri të infektuarve në të gjithë botën ka shkuar në mbi 12 milion, ndërsa mbi 560.000 vet kanë humbur jetën. Mira izraelit protestua në rrugët e Tel Avivit kundër situatës së përkeqësuar ekonomike si pasojë e Covid-19-s. Protestuesit u shprehën se nuk kanë marrë ende pagesat e premtuara nga qeveria, që prej nisjes së pandemisë papunësia në Izrael është rritur në 21%. Mira izraelit kanë organizuar një demonstrat në Tel Aviv për të protestuar kundër atyre që thonë se janë vështirësi ekonomike të shkaktuara nga sjellja e gabuar e qeverisë për krizën e koronavirusit. Sheshi Rabin ishte i mbushur me protestues kryesisht të rinj, të veshur me maska, por pa respektuar distancën. Ata thonë se pagesa e kompensimit të qeverisë është zhvonuar. Protesta u organizua nga bizneset e vogla, të vetëpunësuarit dhe grupe artistësh. Shumë prej tyre po përballen me vështirësi ekonomike nga masat kundër pandemisë, të cilat ua kanë vështirësuar jetesën. Ata thonë se paratë e skemave të mbështetjes së qeverisë nuk u janë paguar kurrë, ndërsa presin prej disa muajsh. Unë kam 40 punëtor pa të ardhura pa para, tha Michel Kasif, drejtuesi një kompanie private. Ne nuk kemi punuar që nga mesi marsit deri në prill, maj, qershor dhe korrik, dhe gushti parashikohet të jetë një katastrofë, shpreh ai. Kryeministri Benjamin Netanyahu u takua me aktivistët të premten për të diskutuar mbi problemet e tyre. Ne do t'i përmbushim angazhimet tona duke përfshirë shlyerjen e pagesave të menjëhershme, citoi zyra e tij. Izraeli vendosi një bllokim të rreptë në mes të marsit, por filloi të heqë kufizimet në fund të majit. Papunësia që prej asaj kohe është rritur në 21%. Izraeli ka parë një shtim të rasteve të koronavirusit me gati 1500 raste të reja të raportuara të premten. Një total prej 354 personash kanë humbur jetën, ndërsa 37.464 janë infektuar. Raporti i publikuar nga Agjencia e Vlerësimit të Kreditimit Moody's nuk shihet një lloj nga qeveria dhe opozita për sa i përket treguesve të ekonomisë. Ministra e Financave thotë se raporti tregon qëndrueshmëri të ekonomisë, ndërkohë që Jorita Tabaku thotë se nuk ka asnjë vlerësim pozitiv. Raporti më i fundit i Agjencisë së Vlerësimit të Kreditimit Moody's, e cila vlerëson Shqipërinë një vend me ekonomi të dobët dhe të ekspozuar ndaj rreziqeve, ka përplasur qeverinë dhe opozitën. Sipas Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, raportet ndërkombëtare tregojnë se ekonomia e Shqipërisë është e qëndrueshme, ndërsa sa i përket raportit të Moody's, sipas Ministrisë së Financave, ai është një vlerësim për vendin, pasi ruan të pandryshuar renditjen e Shqipërisë në B1 pas emetimit të suksesshëm të eurobondit në muajin qershor të këtij viti. Po ashtu, sipas qeverisë, paketat ekonomike i kanë shërbyer lehtësimit të barrës së biznesit në vend dhe kanë mbështetur qytetarët në këtë muaj të pandemisë, sipas Ministrisë së Financave. Qeveria shqiptare po angazhohet të adresojë nevojat e qytetarëve për një rimëkëmbje të ekonomisë përmes propozimeve në aktin normativ të buxhetit të miratuar këtë javë. Por ky raport lexohet ndryshe nga Partia Demokratike. Jorita Tabaku thotë se raporti i fundit i Moody's nuk ka bërë asnjë renditje pozitive për vlerësimin e ekonomisë, e sipas saj, qeveria po gënjen. Ish-deputetja e Partisë Demokratike deklaron se në vend që qeveria të pranojë dështimin dhe të marrë masa për të ndihmuar njerëzit dhe ekonominë,
Ata vazhdojnë avazin, vjellin dhe gënjejnë. Sipas demokratës, gënjeshtrat e përditshme dhe propaganda e kësaj qeverie nuk e shndërrojnë të zezën në të bardhë. Partia Demokratike përmes zëvendës kryeministre Seledina Mandia akuzon kryeministrin se për luftën e tij personale me sipërmarrësin italian Francesco Becchetti do t'ju kushtojë të gjithë shqiptarëve plot 109 milion euro. Sipas mediave, Edi Rama vendosi interesat e tij personale mbi ligjin dhe interesat e vendit dhe për dëmin që ai u shkaktoi shqiptarëve. Të varfëruar duhet të paguajnë gjobën 109 milion euro në vend që këto para t'i mbanin për vete. Shikoni sa familje dhe biznese mund të ishin ndihmuar me kaq shumë para, sa shkolla dhe spitale mund të ishin ndërtuar, sa njerëz mund të ishin ndihmuar. Presidenti Ilir Meta ka qenë në Mallakastër ku ka nderuar dëshmorët e rënë në luftë. Përmes një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook, ai thotë se pas pezës historike, Mallakastra ishte krahina e dytë në Shqipëri që përjetoi rrethimin më ndëshkues dhe më mizor të 20.000 trupave pushtuese në korrik të 1943-shit. Presidenti Ilir Meta vëren se qëndresa heroike e burrave dhe djemve të saj jo vetëm ka lënë kufin tek kësaj krahine, por frymëzoi të gjithë vendin në luftën për liri, duke dhënë një kontribut madhor për çlirimin e Shqipërisë. Meta ka kujtuar se emrat e herojëve të popullit Dervish Hekali, Dino Kalenja, Ramiza Aranitasi dhe qindra dëshmorëve të cilat të dhanë jetën për lirinë dhe të mbetën kështu të paharruar. Edhe gjatë periudhës së pandemisë, artizanët nuk e kanë ndaluar krijimtarinë e tyre në pazarin e Gjirokastrës, edhe pse vizitorët aty janë të pak në numër. Artizania e vetme në rajonin jugor, që krijon mozaik me element gurin, rrëfen për pasionin e saj sa të veçantë, aq edhe të vështirë. Ndonse vizitorët janë të pakt në pazarin e Gjirokastrës gjatë kësaj periudhe, artizanët në qendrën muzeale nuk e ndalin rutinën e tyre të krijimtarisë. Kela Myrtaj është e vetmi artizane në rajonin jugor që krijon mozaik me element gurin dhe drurin. Motivet e punimeve të saj janë copëza të qytetit muze. Ajo thot se synon të mos dalë jashtë pamjes dhe elementve origjinal, ndonse puna është e përvështirë dhe kërkon durim dhe një periudhë të gjatë kohe për t'i realizuar. Këto janë gur natyral të mbledhur në mal, janë masa të ndryshme, forma të ndryshme, të papërpunuara, ndërkohë që unë mundohem domethënë që të gjithë mozaikët që unë bëj të jetë çdo gjë fikse ashtu siç është, domethënë pjesët që janë prej gurit i bëj prej guri, asnjëherë portrete, thjesht gjëra, objekte, arkitekturë, gjëra natyrale. Guri, druri janë ndër materialet që më pëlqejnë më tepër. Dhe thjesht ideja për të bërë godinat që i shikojmë të mëdha, godinat karakteristike për të qenë diçka më e vogël. Dhe nga kjo ka lindur ideja që mund të përpunoj gurin dhe drurin. Artizania shfrytëzoi gurët e kaldrëmit gjatë restaurimit për t'i përdorur si element bazë për krijimin e mozaikut të pazarit të Gjirokastrës, që përfundoi pas plot 8 muaj punë. Jam munduar që çdo gjë të jetë fikse ashtu siç është, përveç idesë së rombave, domethënë se normal që po të bësh gjithë sasia e rombave që janë aty, sepse janë shumë romba, i binde që gurët i qenë akoma më të vegjël dhe nuk do dukeshin fare. Dhe gjithë trotuarët dhe gjithë guri i kuqërem, çdo gjë dhe guri i bardhë që është këtu është fiks nga trotuarët, nga çdo gjë që është bërë në pazar vitin e kaluar. Gjithmonë mundohem që të bëj gjithmonë atë që është, domethënë ashtu siç është reale. As si transformoj, as si zbukuroj sipas stilit tim. Jo. Pandemia ishte një periudhë që artizanët e shfrytëzuan më së miri për t'u përkushtuar edhe më tepër pasionit të tyre, krijimit të mozaikëve. Gjatë karantinës kam bërë këto pamjet e vogla, që të jenë sa më mirë të transportueshme, domethënë meqense dhe kur vinë shikojnë thonë sikur të kishte diçka më të vogël dhe kjo më ka nxitur domethënë për t'i bërë më të vogla. Kuptohet që sa më të vogla të jenë aq më e vështirë është. Ideja është domethënë që dhe kanë gjëra dhe çdo gjë është e prekshme, janë relief, domethënë nuk ka asnjë gjë me pikturë domethënë që të jetë e sajuar.
thjesht për të shpëtuar realitetin. Më pëlqen që sa më shumë mundim të jetë, aq më tërheqe vetë mua. Mossigurimi i fitimeve të shumta ka bërë që kjo krimtari të mbetet brenda kornizave të pasionit dhe kënaqësive të vogla që përfitojnë, pasi kërkesa e turistëve për mozaik mbetet e ulët. Me këtë lloj pune kam gati 7 vjet, domethënë që kur unë e kam filluar, por nuk është që e ushtroj si një punë. Thjesht pasionin tim. Vitin që kaloi morëm pjesë në një panajër në Bosnjë Hercegovinë. Kjo është prezenca ime më e mirë. Edhe aty mora çmimin e parë të gjithë panajrit. Edhe kjo më shtyu që të punoj akoma më tepër. Ka njerëz që e shikojnë dhe thonë, "Ua, pikturë e bukur." Në fakt nuk është pikturë, sepse është një gjë shumë e vështirë. Dhe unë i them të gjithëve që do gati 15 minuta një gur. Vitet e fundit në Gjirokastër, artizanët janë rikthyer këtij zanati, ndërsa ekspozimi i procesit të punës së tyre tërheq vëmendjen e turistëve, të cilët nuk ungurojnë të bëhen pjesë e eksperiencave të punimeve me dorë. Dialogu Prishtinë-Beograd i lehtësuar nga Bashkimi Evropian u zhvillua diele në Bruksel përmes një videokonference. Përfaqësuesi i posaçëm i BE-s Miroslav Lajçak tha se është arritur pajtueshmëri për agjendën e takimit të radhës në Bruksel. Jam i lumtur të them se pas samitit të Parisit edhe takimit të sotëm midis Kosovës dhe Serbisë, dialogu i lehtësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve është kthyer në rrugë të drejtë pas 20 muajsh. Si rezultat i takimit të sotëm, ne u pajtuam për elementët kryesor të procesit dhe agjendës së takimit ton të radhës që do të mbahet të njëjtën në Bruksel. Falenderoj partnerët për angazhimin konstruktiv, ka thënë Lajçak. Takimi sotëm u zhvillua përmes videokonferencës mes kryeministrit Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Vučić me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Do të shkëputemi tani për pak publicitet.